Përshëndetje edhe një herë Daniela, atëherë është mbyllur protesta, kur është lënë protesta e radhës që do të mbahet përpara Bashkisë Tiranës? Ka përfunduar pas rreth një ore protesta e opozitës përpara godinës së bashkisë, protesta e 11 në fakt e Aleancës për Teatrin dhe opozitës, pra pjesës së Partisë Demokratike të Rithemelimit, të cilët në fakt për të 11-ën herë radhazi janë grumbulluar përpara godinës së bashkisë së Tiranës në, po themi, në një protest kundër kryetarit të Bashkisë së Tiranës, zotit Erjon Velia, ndërsa nuk kanë munguar në këtë protest të radhës as incidentet. Në fakt, i njëti skenar si në protestat e shkuara, opozita ka zgjedhur që të grumbulloj një grumbull me goma për para portës hyrëse të bashkisë, nga e cila në fakt e ndante kordoni i policisë për të ndezur në flak, ashtu si kurse kemi parë pra edhe në protestat e më parëshme. Mi qita të janë hedhur edhe vezë në drejtim të efektivëve të policisë, por edhe godinës bashkisë, si kurse kemi parë vazhdimisht për mes këtyre formave opozita zjedhë që po themi të ketë kauzën e saj dhe protestën e saj për para godinës së bashkisë, dhe ka patur edhe fjalime të po themi atyre që mund të konsiderohen eksponentët kryesor të Partisë Demokratike të Rithemelimi, qoftë Klevis Balliu, qoftë ish deputeti Belind Këlliçi, të cilët kanë adresuar thirrjet e tyre në drejtim të kryebashkiakut Erjon Veliaj. Por jo vetëm në fakt, ndër po themi kauza dhe mesazhet e tjera që kanë patur protestuesit, ka qenë edhe lirimi i zotit Berisha në arret shtëpie prej 30 dhjetorit të vitit shkuar për atërën partizani, ndërsa nuk ka munguar në këtë protest as vajza e zotit Berisha, që është përfaqësuesja po themi e familjes Berisha që në nisje të këtyre protestave. Argita Maltezi ka qëndruar prej fillimit të protestës deri në fund, ndërsa po themi në momente që protestuesit kanë tentuar që të thyejnë kordonin e policisë dhe të heshin kangjëllat në rrugë, është hedhur në drejtim të tyre spray djegës. Nga ky spray është po themi dëmtuar pak zoti Klevis Balliu, si kurse kemi pare dhe nga pamjet që kemi përcjell drejt për drejt në redaksi, teksa po themi në përfundim të kësaj proteste është vendosur që protesta e radhës të jetë ajo e ditës së mërkurë, pasi demokratët në fakt të po themi zgjidhjen dhe një tjetër çështje e rëndësishme që është ajo e vulës së Partisë Demokratike. Po? E qartë. Mirë, unë të falenderoj. Falenderit Daniela, do të jemi sërish në të tjera lidhje të drejtë për drejtë. Falenderoj për raportimin dhe për gjitha informacionet që na përcollen nga protesta e sotme përpara Bashkisë Tiranës.